tani na ka kapur kjo që hasim me gjuhën e urrejtjes. Faktikisht gjuhën e urrejtjes ne kemi pasur më shumë në shkolla. Në shkollë, ka qenë pra, ti e thua që gjithmonë ka qenë e vendosur në shkollë më shumë se sa rrjetet sociale komo përpara. Po tjetër, gjuha e urrejtjes ka evoluar diku që ka arritur deri në media sociale. Sigurisht. Është përhapur diku, kështu që mendoj që ka filluar që në shkollë, mos themi që në kopshte, po atëherë nuk e kuptonim se kemi qenë të vegjël. Ne nuk kuptoi bullizmin apo gjuhën e urrejtjes. Në atë kohë. Ishte më normalizuar sepse e bënin gjithë, pra kundrejt një dy ose pakicës. Edhe nuk arrije do ta kuptoje? Në kopsh. Ka qenë si normalisht, jo kopsh, në shkollë, fillore në shkollë, edhe më vonë. Ka qenë ajo pjesa që dikush aty ndiej inferior, donte të ndiej superior dhe targetonte grupin më vulnerabël ose individin më vulnerabël që ta bullizonte. Kur e mendon që e ke kuptuar që po bullizohet dikush, ka gjuhë urrejtje në shkollë, them? Kur mendon që jo vetëm ti, por edhe pjesa tjetër e klasës ka nisur të ndërgjej sot. Ka qenë periudha e adoleshencës? Apo mund të themi që periudha e adoleshencës është periudha më problematike dhe gjatë periudhës së shkollës, fund nënvjeçare, gjimnaz, është kjo tendenca e studentëve që kur dikush që është më lider i bën një sjellje, tjerë duhet ta ndjekin nga pas. Dhe duke marrë parasysh këtë gjë, duke u rritur dhe duke konceptuar individualitetin tënd, ti shkëputesh dhe merr mendimin tënd, sjelljet që do ti të ndërmarrësh ndaj dikujt dhe jo ato çfarë bën dikush tjetër. Pra është një moshë që ti fillon dhe kupton pak më shumë, po kjo ndodh mbas pubertetit.